Yes. Mi Yes. piace, mi piace. Mi serve. Yes, aspetta. Vorrei tieni bir. Faremo Io dei falenderò un che ne è scritto che te fa poi me meglio falenderete. io farò un nuovo per la Dishmarin. Per running to it. The parasesat per cui opinioni tua i lidur me vazhdimin e kësaj lufte të bashkët dëshiroj në radhë parë që të shpreh linjoje të gjitha komuniteteve pasi keni dhënë një kontribut dhe një shembull të pashmueshëm për të gjithë popullin në kushtet e kësaj situate kaq të vështirë. Dhe jo vetëm jeni treguar mirëkuptues, por edhe kontribut të drejtë për drejtë, duke bërë një sakrificio të vogël në momentin më kulmuar të kalendarit tuaj, qoftë për festat e mëdha të komunitetit të krishterë, qoftë për muajin e madhërueshëm të Ramazanit, duke kërkuar besimtarëve të ndrojnë në shtëpi dhe të ruajnë veten dhe familjen e tyre. Shumë faleminderit për këtë. Mendet. Dhe kam marrë një letër nga ju, kështu me shumë kënaqësi do doja të dëgjoja opinionet tuaja dhe pastaj të shpreha edhe unë opinionet. Ju lutem, fjallën e keni ju, mund ta merrni lirisht, i do për ju që dëshiron të flasë i pari, base kërë për shkopi edhe për shkak se është më i riu nga ne këtu, mund të marri fjallën për të hapur diskutimin. Arrivederci shumë, qui Ministro. We'd like to express our thanks for your understanding. Do të donim të shprehim faleminderit tonë për mirëkuptimin tuaj. And I think that from the beginning that we had the meeting in your office, we were very obedient to the guidelines that you gave you and all the other responsible people for the help. Mendojm që në momentin e parë të kishim takimin me ju në zyrën tuaj, morëm drejtimi, linjat dhe u kujdesëm për çështjet shëndetësore të sekretarit. The main request that we have is to have the places of the worship open and free. Kërkesa më e madhe dhe më rëndësishme që ne kemi është të kemi vendet e lutjes, vendet e adhurimit hapur. And to give to us the responsibility for following all the guidelines that you gave already. Dhe të na jepnin e drejtimet, linjën që duhet të kujdesemi për këtë gjë, siç ju keni dhënë. To keep the distance between the people that may come, të mbajtur distancën midis njerëzve siç është thënë, and to avoid to have kiss and so on other things. Dhe për të shmangur puthjet e takimet e gjithçka tjetër. The places of the worship is always the source for more hope and more joy of the people. Vendet e adhurimit janë gjithmonë ato që ofrojnë shpresë edhe gëzim. And we must give to the people this possibility. E japim njerëzve këtë mundësi.
I repeat, keep exactly all the guidelines that you have given until now. Përsëris, që duke mbajtur udhëzime që janë dhënë deri tani dhe që janë mbajtur deri tani. It is clear that all these years the religious communities we gave even an excellent example of collaboration, of understanding, of humility. Është e qartë që gjatë këtyre viteve komunitetet fetare kanë dhënë një shembull shumë të mirë për ulësisë, të përgjegjshmërisë e të bashkëpunimit. And we are ready to continue this effort. Dhe ne jemi gati për të vazhduar këtë gjë. Always with great collaboration with the government and with solidarity of all the people. Gjithmonë në bashkëpunim të mirë me qeverinë dhe me solidaritet me të gjithë popullin. Faleminderit shumë të gjithë zemrën. Shumë faleminderit mirësia juaj. Mbase kryetari i Komiteti Musliman, Zoti Zbujero. Faleminderit, Zoti Kryeministër, për shëndetje. Ju falenderojmë për mundësinë që na dhatë që të takojmë për të biseduar rreth aktualitetit që dihet shumë i kemi qenë në bashkëpunim të vazhdueshëm që në fillim të kësaj situate. Lutim Zotin që kjo periudhë të kalojë sa më shpejt dhe shpresojmë që numri të ulur të Natyrisht, siç dihet, në kuadër të pjesëve graduale që vë merë të vërjetë përshën e pandemisë, në këto kontekst kërkuam këtë takim për qenë rrëdhënin plot me instansat përkatëse, si shënë të e shëndetsis, për diskutuar rrëth mundësis hapit graduale e objekteve të vërjetë, gjithmonë duke respektuar rolet dhe distancën sociale. Pra në kuadër të këtyre masave lehtësuese, thamë të diskutonim lidhje që të përgjigjemi edhe besimtarëve me këtë çështje rreth mundësisë së mundshme për të lejuar që ne të kryejm sado pak lutjet tona, adhurimet tona, gjithmonë në distancë në objektet tona të kultit. Tjetër. Edhe unë do të doja të shtoja, unë jam krajtësuesi i komunitetit dhe unë gjyllar. Doja të diferencoja kuptimin e grumbullimeve fetare që kemi parë shfaqur në një prej lajmërimeve të Ministrisë së Shëndetësisë, që jep një kuptim për aktivitetet tona, sepse grumbullimet tona nuk janë domosdoshmërisht të një lloji, siç mund të jenë grumbullime festive, që mund të jenë turma me njerëz të ndryshëm të panjohur nga ne. Aktivitetet tona të zakonshme janë të besimtarve si të një familje, që do të thotë ne njohim njëri tjetrin dhe komunikojmë me njëri tjetrin, prandaj mund kemi një kontroll shumë më të madh mbi grupet të cilat ne kemi në aktivitetet tona. Gjithashtu, kubaturat e ambjendeve tona janë më të më dha sësa kubaturat e ambjendeve të bizneseve të zakonshme, dhe prandaj besoj shumë më e lehtë është për ne që t'i mbledhim besimtarët në ambjendet tona, sësa bizneset që tashmë përbrenda rregullave. Përveç kësaj, ne kemi dhe ambjendet të jashtme, nëse restorantet të hapeshin, për shembull, për aktivitetet e tyre, për kafenen, nëse kanë ambjente të jashtme, ne kemi gjithashtu ambjente të jashtme, dhe ne mund të takohemi gjithashtu në ambjente të jashtme. Do të thënë, ajo për cilën unë jam kundër, është dezignimi ynë si një grup që s'mund të takohet, për shembull, aktivitetet fetare. Kjo nuk do ishte përshtatshme. Nëse ne kemi rregullat e zakonshme, atëherë do të jemi të përgjegjshëm për të takuar në mënyrë optimale, pa thyer ato rregulla në format dhe aktivitete ndryshme që ne kemi. Bashkohem me episkopin Anastas që aktivitetet fetare të jenë jo a priori të mbyllura, përkundrazi, të jenë a priori të hapura dhe sigurisht brenda rregullave.
Kjo është diferenca që doja të bëja me terminologjinë e përdorur deri tani si grumbullime fetare. Vetëm desha ta qartësoj që nuk është e drejtë. Mister, se pari dëshiroj të shpreh edhe të ju përgëzoj për masat që keni marrë, sepse si keni thënë edhe ju vetë, po të mos kishit marrë këto masa, sigurisht se do të pasojë do të kishin që edhe ma drastike, më të këtë, më të madha. Por unë bashkojme edhe me ato fjale që kanë thënë edhe para meje, sepse strukturat e vendeve tona, vendeve kultuale, lejojnë që të marrim masat për të shmangur çdo rrezik. Do me thënë të mbajmë distance dhe që të mos për shembull të japim dorë njëri tjetrit, të shmangim çdo kontakt fizik. Dhe është për këtë arsye që nga ana jonë shprehemi, dëshirojmë që të hapet më shumë leje për të lejuar që të bëhen takime fetare si janë mesha ose kremtime. Gjithmonë duke bajtur për të shmangur çdo rrezik. Faleminderit. Edhe unë e nderuar kryeministër, falenderoj shumë për të gjithë mund që ka këtë popull në këtë situatë kaq të vështirë, që dalë në ballë të kësaj situatë të rëndë. Gjithashtu edhe kryegjyshata botërore dhe Komiteti Bektashi ka marrë masat siç porosive që keni dhënë sipas urdhrave. Edhe Sultan Uruzin nuk e festuam si zakonisht, por edhe festat e tjera për shpirtin e kryegjyshit e Deri Shabardit, po edhe sot kemi fest në zonë Korçë, dhe atje kemi edhe urdhra që zbatojnë të gjitha ligjet që nxjerr qeveria shqiptare. Edhe unë i falenderoj vështë mi që gjithë bashkë këtë mendim që kemi, po paraqesim dhe juve për të vazhduar më tej të situatë kaq të rëndë që kalon vendi. Edhe kërkoj edhe mendimin tuaj se si mund të dalim në këtë situatë. Ju falenderoj shumë edhe një herë sinqerisht sepse realisht ajo që ju keni bërë është fantastike. Edhe ndihma konkrete që keni dhënë e drejtë për drejtë është e paçmuar. Pasi shumë bullin tuaj i keni përcjell një mesazh shumë qartë jo vetëm për besimtarët, por edhe për gjithë popullin shqiptar. Kështu që ju kam falendëruar edhe në distancë, po tani dëshiroj që ta përsëris edhe drejt për drejt falënderimin. Për sa i përket shqetësimit tuaj, unë bashkohem me ju që në kuadrin e masave për lehtësimin e ndërveprimeve edhe të jetës përgjithshme ekonomike dhe sociale hap pas hapi është e nevojshme të adresojmë edhe situatën në aspekt të lehtë që kjo luftë ka krijuar mbi komunitetet tuaja edhe të letësojmë pengesat e mëdha ushtrimin normal të vëmë të arisuaj. Por sigurisht që nga ana tjetër duhet jemi shumë të kujdesshëm edhe duhet ta bëjmë këtë gjë në mënyrë graduale, jo të menjëhershme. Gjë që kërkon një konsultim me ju, pasi praktikat janë të ndryshme, praktika tuaj apo flas janë të ndryshme jo vetëm nga komuniteti në komunitet, po edhe brenda vet një kalendari caktuar javor apo mujor, ju keni
ju keni praktika që nuk janë njësoj. Dhe për këtë arsye, unë kam kërkuar që grupi i punës, i cili është i përbërë në ekspert të fushës dhe pastaj edhe komiteti i uni ekspertëve të adresojnë të çështje. Por ndryshe nga aktivitetet e tjera, nga aktivitetet e biznesit, në rastin e komunitetet fetare, mendoj që kjo do të bërë bashkarisht. Dhe unë do kërkoja gatishmërinë tuaj që në një herë, nga sot ose nga nesër, ju të jeni disponibël për të vendosur kontakt me personat që hartojnë masat lehtësuese dhe për të pasur një konsultim konkret. Pra, si mund të hartohet një kalendar gradual deri në normalizim të plotë të aktivitetit. Dhe nëse ne do të hartojmë një kalendar të arsyeshëm duke marrë në konsideratë patjetër edhe eksperiencat e tjera, sepse gjatë gjithë kohës ne jemi pjekur që të kemi sa më shumë informacion për çfarë bëjnë vendet e tjera, të mësojmë sa më shumë nga eksperiencat e tjera. Atëherë besoj që në 18 maj, kur edhe do të jetë konfiguruar, le të themi, me kufizimet e veta një gjithë projekti i fazës 2, të mund të japim edhe disa indikacione konkrete për komunitetet fetare. Pra, me një herë, ne mund të fillojmë nga puna, që sot, ose nesër, kjo varet dhe nga disponibiliteti juaj, nuk është e nevojshme që të mblidhemi të gjithë bashkë, por me ju, ose me dikë të caktuar në ju, një person më e caktonin, zyra ime do të komunikoj konkretisht dhe ju do të na ndihmoni me ide konkrete. Mesha praktika e përditshme, si mund të bëhet e mundur një hapje modeste për besimtarët musliman në kushtet kur duhet garantuar të gjitha distancat e tjera. Pra, gjithë mekanizmi në funksion të hapjes graduale të veprimtarisë tuaj dhe nga ana tjetër të garantimit të shëndetit të njerëzve. Kjo është ideja. Dakor. Nëse ju jeni dakord? Dakor. Ne me një herë, mbas këtij takimi, unë do t'i jap porosi. Ju kontaktojnë nga zyra. Në zyra këtu ka koordinuar të gjitha diskutimet që do të bërë mes institucioneve për masat. Dhe sigurisht pastaj do të ballafaqohemi me komitetin e ekspertëve ku merren edhe vendimet nga ekspertët, sepse ai komitet ka përgjegjësinë të na thotë po, jo, ose le të themi po, por me këto ndryshime atje. Kështu që po qëse se kemi dakordsinë tuaj, ne veprojmë më një herë dhe fillojmë punën konkretisht. Për të dhënë një perspektivë të shpejtë për fillimin ose rifillimin e veprimtarisë suaj me ato hapa që do përcaktojmë, duke ju dëgjuar me shumë vëmendje dhe sigurisht duke pasur besim plot që ju do të garantoni pastaj ato standarde sigurie dhe rregulla që janë të pozoshme.
Ja, kuptim. Sigurisht. Forte. Dakord, dakord me të kitë zemra. Okej. Zoti Bujar, dakord? Dakord, ndërro, kërë minister. Si që keni qenë rigoroz në bastë të zemëve të shëndetësisë dhe tani, në ndohemi të të hapje gradualet, gjithmonë referuar ekspertëve, që të kryohet një mundësi për të kryer to rite gjithmonë në distancë dhe për të ruajtur shëndetin, se ne dimë shumë mirë që edhe feja jonë jep shumë veçantë gjitha fetë, shëndetit e njerëzve të të gjitha. Kjo është shumë e rëndësishme, falenderoj edhe për rolin. Edhe një kërkesë do kisha unë që nëse keni mundësi, ne kemi njerëz që shikojnë këto, po nëse ju keni mundësi të na sillni dhe eksperiencat e tjera, pra çfarë po bën kisha ortodokse në vende të tjera, çfarë po bën kisha katolike në vende të tjera, çfarë po bëjnë ungjillorët në vende të tjera. Çfarë po bëjnë, çfarë po bën komuniteti musliman në vende të tjera? Eksperienca të ndryshme, se nuk kemi parë dhe tani një eksperiencë uniforme, po janë përpjekje që janë të ndryshme, do të nëndimonit shumë në konsultim. Ne do shikojmë me vetë, po i shikojmë, po i ndjekim. Unë e kam ndjekur me shumë mëndje me thënë drejtën këtë pjesë, edhe për sa i përket komuniteti musliman, dhe muaj që është muaj i tyre më rëndësishëm, dhe për të parë se si për të bëjnë të tjerët. Por çdo ditë ndryshon diçka. Kështu që ju lutem na sillni dhe shëmbuj nëse mundeni nga vendet e tjera. Ndërsa Babamondi edhe unë me Babamondi do duhet ta lidhim vetë një situatë që jemi unikal në botë, tu se s'kemi një network global të bektashizmit, kështu që jemi vetë zot vetë shkop këtu në tokë. Pastaj në qiell është tjetër kush, apo jo? Shëndet edhe mirupafshim së shpejti, ju uroj shëndet edhe ju jam shumë mirë njohës për që të kakën e bërë dhe i tani. Shumë falim dhe. Jemi këtë njohës e për një pjetje, edhe një pjetje. Po. Për, ju kishim dërguar edhe një letër për shkollat tona, dëshirojmë, ju lutem, kur të keni mundësi të në jepë një përgjigje në tuaj, okej? Okay? Ju falenderojmë për sëri për këtë mundësi që në keni dhe në që të flasim me ju për këtë qështje. Shumë falenderojmë. Falenderojmë juve. Dhe, zëtë Grymë Minister, pa që me jetë. Nuk e dija më takon mua të ju themë Zoti ju bekoft, apo ju takon ju e të më thoni më bekoft, po Zoti na bekoft gjithë. Në një përëndit të kishmonë, e shëpëshesh. Miru pafsh. Pafsh.